luave të sharit. Për shumë, emri është Brezovic, përdoret emri në slavisht, i këti vëndit mrekullueshëm. Djeza është ashtu si shumë të ri të Kosovës e pasionuar pas rëshqitjeve në të parë. Ditë shumë e bukur, ditë fundjava me shumë njerës, si ato ditët e verës plot njerës në plazhet e Shqipërisë. Shumë skiator, nuk është largë më ky vend nga qendra e Tiranës. Janë 200 km deri në Prizren dhe pastaj edhe 60 km të tjera rrugë shumë e bukur për të ardhur në këtë qendër të mrekullueshme. Për veten e saj, për miqtë e saj dhe për këtë vend të mrekullueshëm. E përsëris, këtu ku bredhojnë bredhat në luadhet e sharit, 1750 metra mbi nivelin e detit. Djeza? Je në punje, në shkollë? Jo, jam studente në fakultetin ekonomisë, do të thonë kam diplomë. Tash jam në vitin e parë master, edhe tu ku bredhojnë bredhat, që na i thojnë Brezovic, vim shumë shpesh, sidomos me motra edhe me vlaur. Ka ma shumë njerëz, po për neve nuk është qash problem se dojmë shumë të vratë. Edhe tash po presim do me thonë me shku në ardhë, për herë të parë do me thonë që një dy javë, se s'kemi ardhë më ati, edhe më shpresoj që kemi me kalu shumë mirë sërë. Po, kemi shumë, sidomos këtu, kemi, do me thonë, tuar vazhdimisht, kemi bo shoqëri qdo herë ma shumë,
Edhe shpesh ndodhë që bëhemi grupe të prej 10 vetëve ndoshta, edhe shkojmë bashkë, pastaj edhe lëshohemi bashkë, edhe zakonisht kalojmë shumë mirë. Ju shikoj që jeni me snowboard. Po, faktikisht që ti motrës, po në ala nuk e kom marrë. Vajza pranë është motra juaj? Jo, është motra ime. Hello! Hello! Përshëndetje! Si quheni? Unë jam Ylka. Unë vim me motrën tam gati gjithmonë këtu, gati çdo javë, sepse kam shumë shokë dhe shoqe të cilët jojnë shumë motë. Na jo kemi bashkangjit dikon që 5 vite. Edhe më i më thonë që është vendi që ma shumë të edu edhe preferoj me shku. Sepse unë jam ma shumë njeri borës, nuk jam e verës as pak, kështu që gjithmonë Brezovita ka një farë lezeti këna vim gjithmonë, edhe ndina shumë mirë. Shumë faleminderit, ju uroj ditë të bukur dhe të zbaviteni. Faleminderit. Je Elza. Ju dua. Dhe Ylka. Mirë pafshim. Bilu. Mirë? Të pëlqen? Perché siete qua? Siamo qua perché siamo. Ci piace l'avventura. Siamo in cerca della neve. Siamo in cerca della neve perché la neve non c'è. E da dove venite? Cortina d'Ampezzo, Italia. Cortina d'Ampezzo. Dolomiti. Dei più bei posti del mondo per sciare. Per sciare, ma quest'anno non c'è neve. E allora. Thank you. Le abbiamo cercata qua. Thank you.
meraviglioso qua, No, tutto da scoprire queste vallate. Poi chissà quando c'è neve, Molto bello. E te vieni da dove? Importante non perdersi. Vieni da dove? Anch'io vengo da vicino a Cortina, Treviso. Treviso. La patria del prosecco. C'ho il prosecco in macchina, infatti. C'è un bel cartoncino di prosecco da bere. Allora, andate a cercare la neve, però il vino lo portate dall'Italia. Con voi. Sì, esatto. Vino sì. Vino italiano. Vino sì. Anche se non è male qua. Vabbè, abbiamo bevuto il vino montenegrino. Montenegrino è buono, montenegrino. Però il prosecchino non si trova davvero. Da dove vieni? Alessandria, Piemonte. La capitale dei capelli, capelli da mettere in testa nel mondo fino alla grande guerra, alla seconda guerra. Siamo qui sperando che ci fosse la neve giusta. Giusta, invece continuiamo a inseguirla. Si sta benissimo. Buona avventura. Grazie. Comunque si sta benissimo. Tutti gentili. Gent per quini. Ne jemi për Recje, drejt ndoshta gurit të zi, ta shikojmë. Do të thonë sa 1700 metra deri ku? 2200, 2500, 2500. Shëtitje të bashkë. Faleminderit. Gjilani. Nga Gjilani. Po. Sa kilometra është Gjilani nga këtu? Gjilani dikun rreth 35-40 kilometra. Nga këtu. Vini fundjavë? Vim çdo fundjavë e vizitojmë. Kastriot, çfarë punë bën? Bëj me prodhim të mishit, fabrikë prodhimit për punimin e mishit. Ke studiuar? Studioj akoma, jam në Fakultetin Ekonomik, Menaxhment dhe Informatikë. Në skiti keni filluar herët? Jo dhe shumë herët, por kote fundit mire ma shumë me ta. Vini me shok? Me shok. Ta kalon i bukur. Faleminderit, edhe ju gjithashtu.
225 metra mbi nivelin e detit. Jemi nisur nga 1750 dhe kemi ardhur këtu 2225 metra. Në luadhet e bukura të sharit, nuk ka gjë më të bukur. Ditë e bukur me plot diell, borë that, jo e lagësh për të na lagur dhe temperatura pranverore. Letë ndjekim shëtitjen e ski alpinistëve në kreshtën e malit të Sharit, jashtë pistave të skive. Janë ski alpinist amator, pasioni cilve është të ngjiten deri në majat e maleve me ski dhe të zbresin poshtë në luginë. Këtu, për më shumë se 800 metra disnivel. Mali i Sharit është shumë i përshtatshëm për shëtitje të tilla me ski. Veçanërisht në ditë të tilla, të bukura, plot me diell dhe pa erë. Ja dhe Maja. Pas fotografive të rastit, ski alpinistët përgatiten të zbresin poshtë mbi borën e bukur mes një mbjendisi të mrekullueshëm. Vjen qasti i pushimit dhe i një dreke të këndshme mes hares të përfundimit të një shëtitje të bukur e të shëndetshme në luadhet e malit të Sharit, në Bredhon, mes Bredhave dhe borës së Kosovës.